Jo më larkë se dje, ndoshta edhe par dje, ministra duhet ta di më mirë. Në Durrës, dëgjuam çuditë e radhës. Shqipëria si vendmi, i vetmi vend në botë besoj, që nuk ka nevojë për zbulime arkeologjike. Nuk na duhen zbulimet arkeologjike, se nuk do jetojmë, thot ministra, se qytetet e lashta, se na zën vendin, se duhet të ndërtojmë pallate, se po bëm zbulimet arkeologjike, ku do i ndërtojmë pallatet? E thot ministra me zë dhe figurë, dhe ndonjëherë thot jemi detyruar që t'i mbulojmë zbulimet dhe t'i groposim, se s'kemi ku të ndërtojmë pallatet. Kjo është filozofia e ministres kulturës për zbulimet arkeologjike në Shqipëri. Më gjeni një vend ju, jo të Europës, po të botës, që ministra e kulturës, ajo që duhet jetë personin përgjegjës i trashëgimisë kulturore, që duhet këtë pasionin më të madh për të ruajtur dhe për të zbuluar trashëgimi kulturore, të thotë nuk na duhen zbulimet, duam pallate, sepse nuk do jetojmë në qytetet e lashta, por duam cilvizim pallatesh. Qofse nuk e besonin, Facebook-un tim do të gjeni video. Shumë faleminderit.